Era e këmbëve shenjë e sëmundjes. Heqja e këpucëve në fund të një dite të gjatë është ndjenjë mirë, por nëse vuani nga era e këmbëve, ato mund të mos kenë erë kaq të mirë. Të kesh erë të keqe të këmbëve mund t'ju bëjë të pyesni veten se çfarë po e shkakton erën dhe nëse është një shenjë një problemi shëndetësor themelor. Aroma e këmbëve është një problem i zakonshëm sepse njerëzit djersiten më shumë te këmbët se çdo pjesë tjetër e trupit. Djersa dhe bakteret shkojnë dorë për dorë duke prodhuar erë të pakëndshme që mbetet në këpucë dhe në këmbë. Aroma e këmbëve është e turpshme dhe e pakëndshme për shumë njerëz që vuajnë nga ajo. Pse mbajnë erë këmbët? Këmbët tuaja kanë rreth 250.000 gjendra djerse, kështu që nuk është çudi që këmbët djersiten shpejt. Kur këmbët djersiten, lëkura laget dhe krijojnë një mjedis të rreqës për bakteret që gjenden natyrshëm në mjedis. Veshja e këpucëve dhe çorapeve bllokon djersën dhe bakteret duke e përkeqësuar shpesh erën e këmbëve. Bakteret mblidhen në këpucë, çorape dhe lëkurën tuaj. Bakteret shumohen aty, duke ngrënë qelizat e vdekura të lëkurës dhe vajin që janë në këmbët tuaja, ndërsa bakteret shpërbohen, ato lëshojnë një erë të keqe, kur aroma e këmbëve mund të tregojë një gjendje themelore. Mbromodoza është termi mjekësor për këmbët me erë të tepërt, por të kesh mbromodozë nuk do të thotë që do të zhvilloni komplikime të tjera shëndetësore. Shumica e kohës aroma e këmbëve nuk është një shenjë sëmundjes themelore. Megjithatë, djersitja e fortë dhe aroma e këmbëve në çdo stinë, jo vetëm kur është nxehtë gjatë verës, mund të jetë një shenjë e hiperhidrozës. Hiperhidroza është djersitje e tepërt dhe nëse nuk jeni mitzehur, mund të shkaktojë djersitje erë të keqe të këmbëve dhe të jetë aq e rëndë sa të ndërhyjë në jetën tuaj të përditshme.